Biznesmeni Ardjan Gjeloshi vëzhgohej prej disa ditësh me dron. Sipas të dhënave të grupit hetimor, një person ka kërkuar detaje në lidhje me numrin e punonjësve. Pjesëmarrës në atentat kanë qenë të paktën 4 persona, që lëviznin me dy automjete Range Rover. Ata kanë hyrë në zonën e Gjeloshaj, jo nga dera kryesore, por nga pjesa e cila nuk është e rrethuar, në pjesën fundore, rrethimi ndërpritet. Atentatorët kanë pritur ardhen e Ardjan Gjeloshaj për ta goditur, pasi ai lëvizte me automjete blinduar, çka nuk lejonte eliminimin, ndërsa ishte duke lëvizur me automjet. Kur ka hyrë në zyrë, toga e pushkatimit ka qëlluar mbi dy personat, Gjeloshaj dhe ekonomistin 70 vjeçar. Në largim, ata nuk kanë shkaktuar shqetësim për rojen, por kanë hipur në automjete dhe janë larguar. Ndërkaq, policia është duke hetuar tre pista në lidhje me atentatin. E para është ajo konflikteve në biznes. Por personat e dyshuar në lidhje me këtë ngjarje janë marrë në pyetje dhe kanë pasur alibi të fortë. E dyta është një ngjarje ndodhur 22 vite ku dyshohet i përfshirë vëllai biznesmenit. Pista më e mundshme, seri vrasësh në Rreshen ku dyshohet se Gjeloshi pasur informacion për një rast. Dyshohet se ka pasur DNI edhe për disa raste të rënda në Lezhë dhe Fushkuqe. Autorët nuk kanë lënë asnjë gjurmë që mund të çojë në identifikimin e tyre. Gjeloshi ka mbijetuar dhe më para atentateve.